është të papunëzëm. Mëshira e Zotit është dhe kjo është ajo që ne kemi nevojë. Ti mësojmë se si të falet, si të agjëroj. Themër që Allahu nuk ka për të lënë kur, Allahu nuk ka për të humbur kur. Fesha e Kurban Bajramit. Zotin e madhuruar për të mirë që ne ka dhënë në këtë. Ina bika fërëmbëm. رب العالمين سمع الله لمن حمده عليكم ورحمة الله الله أكبر Tek Allahu nuk arrin as mishi as gjaku i baktive që thërni, por arrin për kushtimi dhe devotshmëria juaj.